Eksperti i sigurisë Ilir Kulla është shprehur se Serbia është duke përgatitur për një konflikt në Ballkan dhe këtë sipas tij tregojnë edhe përgatitjet ushtarake të saj. Kulla komentoi deklaratat e kryeministrit Albin Kurti, i cili tha se kishte pamje se forcat serbe po i afroshin kufirit me Kosovën. Kulla tha se në kufit me Kosovën ndodhin mbi 40 qendra ushtarake serbe, të cilat sipas tij nuk janë aty për paqen, por për një konflikt të mundshëm. Ai tha gjithashtu se në Serbi është në pushtet klasa politike, pasardhse asaj që zhvilloi luftrat e viteve 90. Në kufit të Kosovës janë mbi 40 qendra ushtarake serbe dhe ato nuk janë aty për të promovuar paqen. Reagimi i Kosovës është i qartë, ka reagim politik dhe ushtarak. Kosova është armatosur me Javelin dhe armatime të tjera. Janë rritur servitjet, por Serbia është e vetmja fuqi rajonale që është armatosur. Më tej eksperti shtoi se fabrika serbe kanë shtuar prodhimin, edhe duke e patur prapavi atë që ndodhi në Ukrainë. Vet presidenti i Serbisë ka thënë se me teknologjinë që kanë futur për dronët, kanë hyrë në gjeneratën e re të armatimeve, kanë bler raketa edhe nga Kina, Serbia. Të gjitha këto gjëra i ka bërë në 10 vite që Serbia po përgatitet për një konflikt të mundshëm, kjo duket qartë. Serbët që në themelimin e shtetit serb, shton eksperti, janë munduar që të jenë fuqi ushtarake rajonale dhe në këtë lloj forme kanë mbështetur nacionalizmin serb. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse nisi lufta e parë botërore, po ta mbani mend.